Varela, kemi një anulim të mbledhjes grupit dhe një zhvendosje pra nga fizikisht në online të mbledhjes për ekonomin. Është kjo strategjia që po ndjekin socialistët për të shmangur edhe konfrontimet me deputetet opozitës? Po, kjo është një nga skenarët që tashmë socialistët kanë ndërmarrë për të shmangur një përplasje siç e kemi parë në korridoret e kryesisë së kuvendit, ku deputetët e Partisë Demokratike kanë tentuar që të mos lejojnë zhvillimin e këtyre punimeve të këtyre komisioneve. Mbledhja e parë e Komisionit të Ekonomisë, tashmë po zhvillohet online, është marrë për këtë vendim përsa i përket drejtuesit të këtij komisioni, ndërkohë pritet për të parë se çfarë do të ndodhë me komisionet e tjera. Drejtuesit e majorancës që janë në krye të komisioneve parlamentare kanë deklaruar që fillimisht paktën ai komisioni i ligjeve do tentojë që ta bëjë fizikisht me deputetët e Partisë Socialiste dhe të Demokratë dhe të opozitës nëse do të jenë të pranishëm, por nëse do jetë e pamundur ato do shkojnë online dhe pritet që të merret një vendim. Por ajo se çfarë duhet sqaruar ditën e sotme ka të bëjë pikërisht me moslejimin, një urdhër që i ka ardhur gardës ditën e sotme që të mos lejon të deputetët e tjerë të përjashtuar të opozitës që mos futen në godinën e kryesisë së kuvendit ku zhvillohen komisionet parlamentare. Kujtojmë që Gazmend Bardhë së bashku me 4 deputetë të tjerë, duke mos llogaritur 3 deputetët e fundit që u përjashtuan ditën e shtunë, janë përjashtuar nga sekretariati i IKës që ditën e martë dhe nga dita e martë deri ditën e premte ata janë lejuar që të futen në godinën e kryesisë së kuvendit, ndërkohë ditën e sotme ato nuk lejon që të futen. Në paktën kështu ka ardhur një urdhër dhe deri më tani ende deputetët e Partisë Demokratike, të cilët janë përjashtuar, nuk kanë mbërritur në ambientet e kryesisë për të tentuar për të futur brenda, por urdhri i ardhur Gardës së Republikës ka shtuar dhe masat e sigurisë nga ana e tyre në përreth godinës së kryesisë së kuvendit për të mos lejuar. Duhet parë dhe duhet një shpjegim nga ana e drejtuesës së kuvendit se pse është marrë ky vendim pikërisht ditën e sotme, kur në momentin që ka hyrë në fuqi përjashtimi e zotit Bardhi së bashku me deputetët e tjerë janë lejuar që të futen në godinë pasi përveç së punëve të komisioneve parlamentare, ata kanë shkuar në zyrat e tyre të cilat kuvendi ja ka dhënë duke zhvilluar edhe mbledhjet e tyre brenda grupit apo ditën e sotme që është parashikuar edhe mbledhje e grupit të opozitës. Do të kërkojmë një shpjegim nga ana e drejtuesës parlamentare sepse nuk do të lejon, por më parë duhet parë se çfarë do të veprojë, si do veprojë Garda Republikës përkundrejt duhet të jetë deputetëve të opozitës. Nga ana tjetër, zoti Rama, një nga arsyet që edhe mbledhja e grupit ditën e sotme nuk u zhvillosh, zoti Rama ka një agjendë që do shkojë përveç aktiviteteve brenda në Tiranë, do të ketë edhe një agjendë do jetë jashtë vendit, do të udhtojë drejt Italisë, një udhtim i shkurtër kur do të kthehet sërish pas ditën e orët e vona të ditës së sotme për të rikthyer në Tiranë, por tashmë ai ka dhënë udhëzimet e qarta deputetëve të tyre që nuk duhet të lejojnë deputetët të opozitës që të bllokojnë dhe të mos lejojnë zhvillimin e komisioneve parlamentare sidomos në këtë moment që shqyrtohet pikërisht projekt buxheti i vitit 2024. Fiorella, të falenderoj shumë për raportimin, mbetemi edhe bashkë në komunikime të vazhdueshme për të gjitha zhvillimet.